Gjykata ka vendosur arrest me burg për 20 arrestuar të protestës 11 majt, ndërkohë 11 të tjerë do të qëndrojnë me arrest shtëpie, 19 janë lënë në masën detyrim paraqitje. Ndërsa në protestën e 13 majt, policia ka njoftuar se ka arrestuar 7 persona, ndërsa 15 të tjerë janë duke u proceduar në gjendje të lirë. Gjykata vendos arrest me burg për 20 arrestuar të protestës së 11 majit, ndërkohë 11 të tjerë do të qëndrojnë në arrest shtëpie. 19 janë lënë në masën detyrim paraqitje pasi ishin në moshën 19 vjeç. 50 persona të arrestuar dolën sot në orën 10 para gjykatës së Tiranës për vlerësimin e masës së sigurisë. Mësohet se policia ka marrë masa për ruajtjen e ambienteve të gjykatës dhe shmangjen e incidenteve. Protestuesit e arrestuar akuzohen për kryerjen e veprave penale, kundërshtimi punonjësve të policisë së rendit publik, goditje për shkak të detyrës, prishje qetësisë publike, shkatërim të pronës me zjarr dhe shkelja e rregullave mbi lëndët plase, djegëse dhe radioaktive. Ndërkohë, 34 persona të tjerë janë proceduar në gjendje të lirë për të njëjtën ngjarje. Policia bëri të ditur se 16 efektiv të saj janë plagosur nga goditjet, kundërshtimet dhe përdorimi i lëndëve piroteknike, sëndeve të forta dhe bombave Molotov. Ndërsa për protestën e 13 majit, policia ka arrestuar 7 persona dhe 15 të tjerë ka proceduar në gjendje të lirë për veprat penale, kundërshtimi punonjësve të policisë së rendit publik, goditje për shkak të detyrës, prishja e qetësisë publike, shkatërimi pronës dhe shkelja e rregullave mbi lëndët plase, djegëse dhe radioaktive, ndërsa 3 efektiv policie rezultojnë të plagosur. Grupi hetimor po vijon punën për identifikimin e personave të tjerë të dyshuar për kryerjen e veprave penale të kundralishme në këtë protestë të dhunshme. 22 të proceduarit për aktet e dhunës ndaj punonjësve të policisë dhe institucioneve shtetërore në protestën e djeshme të opozitës, ndërta 7 arrestuar nga goditjet, kundërshtimet dhe përdorimi i lëndëve piroteknike, sendeve të forta, kanë mbetur të plagosur 3 punonjës të policisë, të cilët morën ndihmën e parë spitalet të Tramës dhe Qesutës. Në të gjitha ambientet e përmendura, protestuesit si pasojë përdorimit të fishek zjarreve, kapsovave, sendeve të tjera kanë shkaktuar. Dëme të konsiderueshme materiale. Janë proceduar gjithashtu në gjendje të lirë dhe 15 persona të tjerë për veprat penale, kundërshtimi punonjësve të policisë së rendit publik, goditje për shkak të detyrës, prishja e qetësisë publike, shkatërimi i pronës me zjarr dhe shkelja e rregullave mbi lëndët plasës, djegëse dhe radioaktive.